Varianti brazilian i koronavirusit i njohur si P1, i cili u shfaq në rajonin verjor të Amazonës në fund të vitit 2020, bizotron tani në pjesën më të madhë të vendit. Organizata shëndetsore panamerikane PAHO dhe ga rajonale organizatës botrore të shëndetsis, thëtë martën se varianti P1 ishte diktuar në 15 vëndet të kontinentit Amerikan dhe përbën shqetsim për vëndet e rajonit. Në Uruguay, një vëndi një orë pushimesh për brazilianët, spitalet në qytetet pranë kufirit me Brazilin po arin nivelin maksimal. Shumë brazilian shkojnë aty për të vaksinuar. Êshtë fantastike për në brazilianët që kemi mundësin të vaksinohemi në Uruguay, ku shë di se kur do të ishim vaksinuar në Brazil. Rritja e rasteve të COVID-19 në rajonin veri lindor të Uruguayt, në kufi me Brazilin, ishte shumë e lartë se në pjesën tjetër të vendit. Po përpishemi të blokojmë kufirin, sepse kemi një numër shumë të lartë rastesh pozitive. Agjensit Braziliane të utimeve po ndjenë pasojat. E panjura i jonë më e madhe sot është hapja kufive, duhet kemi një plan më konkret vaksinimi për të dhënë klientve qëtësi, Vaksinimet nuk janë vetëm që shëndetësore, por ato prekin shumë aspekte, shëndetin, punën, ullëtarët. Kjo është ajoj që është ka që vështirë për ne tani, pasiguria. Tra... Në shkurt, qeveria Kolumbiane ndalo hyrjen e shtetasve Brazilian edhe nëse ishin transit për një vënd të tret për shkak të variantit për një. Edhe Venezuela, e shkatruar nga kriza në vend, ka ngritur shqetsime. Të djelën, presidenti Nikolas Maduro e quajti Brazilin kërsenimin më të mafë në botë përsa i përket koronavirusit dhe kritikoj Jair Bolsonaro në përqëndrimin e tit papërgjeshëm. Shumë vënde me gjithatën ngurojnë të mbyllin plotësisht kufirin me Brazilin, vëndi me ekonomin më të madhe në Amerikën Latine dhe partneri kryesor trektar për shumicën e fqinve të ti. Ndërkohë Brazili mund të shënojë muajin më të rëndë pandemisë në mars me mbi 40000 vdekje. Presidenti Jair Bolsonaro, i cili ka refuzuar vaksinën e koronavirusit, kundërshton bllokimet dhe masat e distancimit fizik. Një numër guvernatorë shtetror, të cilët vendosën kufizim vitin e kaluar, e kanë bërë përsëri këtë gjatë javëve të fundit, pavarësisht kundërshtimeve të presidentit.